Sot nderojmë të 113 martirët e heronjët e rënë, Agim Ramadanin, Sali Qekaj dhe gjithë të tjerë që dhanë jetën më të shenjtën për këtë vend, për lirinë tonë, për brezënitë e ardhshme. Sot me bashkëpunëtor të mi, të Lidhjes Demokratike të Kosovës, po mbi gjitha me heronjët e gjallë të betejës së Koshorës, nderuam një ndër betejat më madhështore të ushtrisë shërimtare të Kosovës, atë të Koshorës, 26 vite më parë. Djemtë e vajzat më të mira të vendit nisën thyrjen e kufirit shqiptar dhe me këtë nxitën dritën e parë të triumfit të luftës shërimtare të popullit të Kosovës për liri, për pavarësi, për demokraci. Sot nderojmë të 113 martirët e heronjët e rënë, Agim Ramadanin, Sali Qekaj dhe gjithë të tjerë që dhanë jetën më të shenjtën për këtë vend, për lirinë tonë, për brezënitë e ardhshme.